sigurisht që sot po fillojnë punimet për ndërtimin e këtij. Me 28 nëntor, ky monument do të përfundojë. Vakrizjevi председателот на Дујали Ахмети во Слупчане поповод 20 годишнината од војниот конфликт од 2001 година. 28 ноември помина, но споменикот се уште не е завршен. Еден од членовите на семејството Зибери вели дека споменикот има голема важност не само за неговото семејство, туку за сите албанци, затоа се надева дека наскоро ќе биде завршен. Ко готи бини за девите, че га прфунду луфта. Лапидори си символ дошта и луфта своји варезаве, është do është moti kote për fundore. Pa të keq, më rëthona që une nuk i di dhe nuk mund të spekuloj, se pse është vënu ka shumë dërtimi lapidarit. Si familje, po dhe për të gjitha ta ishë ushtarë të që kështë. Ka një rasi shumë veçantë. Shumë herë është kërku për gjithësi për këtë punë, për këtë qëshje, po kësa herë mendoj se që është mund të përmbyllë. Momentalno se raboti, no žitelite na Slupčane vela dhe ka izgradbata trebaše da završi porano, bide ki to je veteno pred 19 godini. Prasi gjithë rrugës dalin edhe pengesa, dalin edhe neglijenës, dalin edhe oportunizm, e gjithë shka ka në për këtëre që tona, u thëmë që qëtave. Ky kompleks, komplet bashkë me rapidarën, është bërë me shumë vështërsira, nuk është ashtë edhe i letë, edhe se ka disa mendime që kjo dëshë kjo kështu, ka pas me shumë probleme për shkak se në Maqedoni nuk ka ligj për UÇK-n. Dhe në ngjesë të një ligjit për UÇK-n nuk ka as mbulesë juridike për pas barrezat të UÇK-s, për pas komplet memoriale, për pas të gjona. Dhe në ngjesë të religjeve ne i kemi shumë probleme për të bon edhe investime edhe për të bon të gjona në një ma të regullt edhe ma të një fit. Од општина Липко за ТВ-21 истакнаа дека работните активности почнаа годинава, но не кажаа точно кога ќе завршат. Објаснуваа дека за да дојде до почеток на изградбата потребно било многу време за подготовка на техничката документација побарана од државните институции, а вела дека наскоро овој проект ќе стане реалност. Една од причините за бавното одвивање на работите според нив е и предизвиканата криза од COVID-19.